Krekingu është një proces kimik që mundëson konvertimin e produkteve me pikë vlimi më të lartë në ato me pikë vlimi më të ulët. Janë dy metoda të krekingut, nën A, metoda e vjetër që quhet krekingu termik, që përfshin nxemjen e hidrokarbureve nën presion në mungesë të ajrit. Sipas këtyre kushteve, ato ndahen në vazhe më të shkurta të hidrokarbureve. Shumica e tyre janë të nevojshme për të formuar benzinën, dhe nën B, metoda e re e quajtur krekingu katalitik, ka përparësim e materialeve të quajtura katalizator, të cilat lejojnë zhvillimin e procesit në temperaturë dhe presion më të ulët. Gjatë këtij procesi është përdorur argjila pluhur, e cila luan rolin e katalizatorit.